Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Xhane, ku ka dhimbje ka dhe faje. Është kjo një copëz e shkëputur nga kënga me re aktorit të humorit Romeo Veshaj që titullohet Se Di. Romeo së fundmi ka hedhur në treg një tjetër këngë solo pas një kohë të gjatë që u shkëput nga bota e showbizit. Së fundmi kudo po përflitet për një ndarje të mundshme mes Romeos dhe Heidit, edhe pse prej dy personave në fjalë nuk ka asnjë deklaratë që pohon apo mohon thashë themet. Mirë po teksti i këngës së fundit të Romeos kanë ngritur dyshimet kudo në përrjet se mund të jetë një dedikim për Heidin. Rikutojmë që në profilin e Heidit ende ngjeten fotografi me Romeon, ndërsa në profilin e këtij të fundit është fshirë çdo postim i mundshëm. Po ashtu, ata ndiqen ende në rrjetet sociale, por largimi i Heidit nga emisioni zgjoi më tepër dyshime. Megjithatë, mbetet për të parë në vijim se si do të vazhdojë çështja e dyshes, romancet të cilëve nisi brenda 4 mureve të shtëpisë së famshme në Shqipëri.